Mirë jemi rikthyer në studio dhe sot në fakt do flasim për herë të parë për qendrat e masazheve, të cilat janë kthyer e thon disi në një fole prostitucioni. Vajzat kamuflohen si masazhatore, por që ofrojnë seks kundrejt pagesës. Pronarët që disponojnë këto të ashtu quajtura qendra marrin përqindjen e tyre, por ka ata që marrin lek dhe paguajnë vajzat me përqindje. Gjithsesi, me sa kemi parë, çdo gjë është sheshit, të gjithë e dim, por bëjmë sikur nuk e dim. Me një vëzhgim thjesht në rrjetet sociale arrim kuptojmë që ka shumë faqe që lehtësisht mund të arrijnë dhe kontaktosh për të marrë të shërbim që në fakt nuk është një masazh i mirë fill. Por për diskutuar më tutje dhe më gjërë në lidhje me këto qendra masazhi, kaq shumë të përfolura, jemi në studio me kolegen Aida Topalli. Aida, mirë në fund të ditës kemi të bëjmë fillimisht me palishmëri, por kemi të bëjmë me një të drejtë të gjithë secilit për ta përdorur trupin e vet si çdo. Pra është po me një aktivitet të palejuar. Pikërisht. Pra në Shqipëri pjesën e prostituimit apo të ofrimit të seksit me në këmbim parate kemi të palishme dhe dënohesh. Por është një vepër shumë e vështirë për të vërtetuar. Dhe kjo ka bërë që këto qendra masazhesh, eskortat, të jenë sheshit, t'i hasim çdo ditë për ditëshmërinë tonë, t'i porositim online, të bëjmë të lëmë një orar online dhe në këto qendra masazhesh, pra s'ka nevojë të kesh një mik apo një të njohur, mjafton t'i shkruash në faqen në websajtin që mund të kenë apo në faqen e Instagramit që mund të kenë, të lësh orarin, shkosh dhe të marrësh shërbimin, madje ata edhe vetë të pyesin çfarë lloj shërbimi do, e do me happy end apo do një shërbim normal, po zakonisht në vende të tilla nuk ka shërbime normale sepse edhe vajzat që shkojnë që janë punësuara nuk janë masazhatore të mirë fillta. Në vitin 2020 dhe tren, unë mendoj që ishte viti i kulmit të qendrave të masazhit, përpatën atë ngritjen më të madhe, por edhe rënjen më drastike, do të thoja. Sepse edhe vetë policia e shtetit e goditin, në fakt, një fenomen të tillë. Në Tiranë, rreth 20 qendra masazhesh u hoqën vetëm vitin e kaluar dhe u shoqëruan e arrestuan 10 persona. Dhe ajo çka është e re, është fakti se sot në Tiranë nuk i gjejmë më kaq sheshit. Pra ti duhet sot të kesh një mik dhe të shkosh me besueshmëri të plot. Por nga ana tjetër, informacione edhe për policinë e shtetit, por edhe nga ajo se çfarë pikazim ne në terren, rezulton që qendrat e masazheve të jenë zhvendosur në periferi. Pra të mos jenë më në qendër të Tiranës, në syrin e policisë, kanë filluar edhe ata të ruhen ashtu sikurse çdo vepër tjetër e kundërligjshme që futen në tokë. Ku janë të pozicionuara? Në të mëjde që flasim, në zona stirit, apo është bit jo, legjendë urbane? Flasim për periferi dhe flasim edhe për qytetet të tjera të Shqipëris. Okay. Pra nuk po flasim më vetëm për Tiranën. Për shumbull, para ca kohësh, dëgjova dhe më erdhën informacione që kemi qendra masazhesh edhe në Thumanë. Pra që Thumana, një vënd i vogël që ofron këtë shërbim, qendra masazhesh me shërbime ekstra. Ku tjetër në Shqipëri që je habitur, Aida? Thumana më habiti, ka qendra të tilla masazhesh dhe në qytetet e mëdhaja, siç është Durrësi, siç është Elbasani, siç është Shkodra, pra që ofrohen shërbime të tilla, por që nuk të habisin, sepse dhe popullësia është më e lartë, pas Tiranës vinë këto qytete, në Vlorë gjithashtu ka, por ajo që më habitin faktisht është Thumana. Pra të ofrosh një shërbim të tillë në një vend kaq të vogël, është se bie edhe në sy, e kupton? Por zakonisht shkojnë klientë që nuk janë vendas. Pra shkojnë klientë nga qytetet të tjera apo që nuk i njihen. Që nuk duan ndoshta edhe të njihen. Sigurisht, sigurisht. Dhe kanë gjetur këtë zgjidhje këta ushtrues aktivitetesh të jashtëligjshme. Ajda, po në përvojën tënde të ka rastisur të diskutosh ndonjëherë apo të përballesh me një nga vajzat që ofron këto shërbime? Pse e bëjnë? Përse e kanë zëvë për rrugë? Jo njëherë, por disa herë në fakt, më zhdashur, apo sigurisht të bisedoj edhe për të kuptuar pak pjesën sociale se përse e bëjnë, sidomos kur ka patur në mes vajzat vogla adoleshente, për të mëson të mitura, sepse ishin 16, 17 vjeç, dhe kur je 16-17 vjeç nuk e kupton, pra thjesht ti ofrohesh për të bërë ca para shpejt dhe vetëm kaq dhe manipulohesh shumë lehtë dhe këto administratorë qendrash masazhesh nuk duhet që të ofrojnë punë për grup mosha të tilla sepse janë lehtësisht manipulueshme. Arsyet kryesisht janë ekonomike. Pra, ka vajza të cilat vijnë nga familje të varfra, janë problematika të theksuara sociale. Ka vajza të cilat bëjnë dhe një punë,
pra një punë normale që paguhen me një rrog dhe për ca para ekstra punojnë edhe ofrojnë shërbime në këto qendra masazhesh, por nga ana tjetër ka edhe vajza të cilat e kanë si punë të parë dhe nuk bëjnë asgjë tjetër, por kryesisht është ana ekonomike. Asnjëra prej tyre nuk e bën për, jam e bindur që nuk e bën për dëshirë, të paktën nga ato që un kam intervistuar dhe kam takuar. Aida, për në qofë se flasim pak për kostot. Po, do më dhe pak më herë the parat që vajzat kryesisht të reja, s'po them të mitura, bëjnë më njën, bëjnë një punë normale dhe bëjnë dhe këtë punën tjetër në një periud të caktuar të ditës. Po, për çfarë shifrash bëhet fjalë? Variojnë nga 50.000 lekë të vjetra deri në 100.000 lekë të vjetra. Pra janë shifrat që dominojnë në për qendrat e masazheve për klient. Okay. Po sigurisht numri klientëve nuk mund të jetë aq i lartë, janë një numër i vogël, mund të themi që e kërkojnë këtë shërbim. Ka raste që vet vajzat pa dijenin e administratorëve të qendrave të masazheve, ka rastisur mua e kanë ofruar privatisht, okay. Po. Dhe shpeshherë administratorët e qendrave të masazheve dhe në prani të vajzave, pra në përballjet me syre në zyrat e policisë së shtetit, kanë thënë që nuk kemi qenë dijeni dhe vajzat e kanë pranuar një gjë të tillë, duke thënë që ne kemi bërë për të marrë disa para më shumë. Pra nuk i çonin lekët tek administratorët, e bonin për veten e tyre, fitonin për veten e tyre, shpeshherë pa dijenin, por ka raste edhe me miratimin e vet administratorit. Pra çfarë është tepër është e jotja, un dua vetëm lekët e masazhit. Eda, po, a ka rasti që këto vajza për shkak të gjithë kësaj veprimtarie jo legale, të përfundojnë viktima të dhunës qoftë nga ana e tyre që i menaxhon, nga ana e administratorit, apo qoftë edhe nga klientët e tyre nëse mund t'i quajmë kështu? Atëherë të bësh një punë të tillë, më kujtohen ato vitet 90 kur vajzat shqiptare u morën dhe u prostituan rrugëve të Italisë dhe të Evropës, sigurisht t'i përballesh me lloj-lloj njerëzve dhe zakonisht ata që zgjedhin të shkojnë në një qendër masazhi për të marrë shërbime ekstra, janë njerëz unë i quaj të frustruar. Dhe në një farë mënyre pa dashur të ofendoj gjinin mashkullore, të pa aft për të krijuar një lidhje normale me një femër dhe të për të patur një raport seksual normal. Dhe në momentin që ata zgjedhin, i bie që kanë deficienca dhe ka patur raste dhune jo shumë të madhe, por ka patur raste përplasjesh me këto vajza në qendra masazhesh. Nga ana tjetër, sherrë mes administratorëve dhe vajzave nuk kam dëgjuar, por kur vjen puna tek parat, sigurisht edhe mund të ketë problematika të tilla, sidomos kur administratorët vetë nuk janë në dijeni që punonjësit e tyre janë duke ofruar këto shërbime ekstra. Dhe sigurisht kjo e bën më të rëndë, pra fakti që mund të rrezikohen nga klientë të cilët janë të panjohur, nuk e di çfarë problematike mund të kenë, jo vetëm vajzat që punojnë në qendra masazhesh, por unë e them gjithmonë edhe vajzat të cilët ofrojnë shërbime seksi si një escort, sigurisht që në asnjë moment nuk dihet me çfarë përballen. Flasim për vajza, nuk ka dijem që ofrojnë të shërbim në Tiranë dhe në Shqipëri? Ka djem. Në mas, në base janë vajzat. Në mas janë vajzat, ka dhe djem të cilët ofrojnë shërbime seksuale në Shqipëri të tila. Më thonë, nuk mbim të parave, por janë shumë herë më pak. Se sa vajzat. Dhe jo në këtë natyrë aktiviteti si që mund t'jenë qendrat e masazheve. Sigurisht, pra janë meshkuj të cilët, sikur se vajzat eskorta, meshkuj elitar të cilët. Pra, është një fjalë, gjigolo, apo jo, meshkuj gjigolo. Ska vetëm ato kuptim termi zhigolo, po t'i hymë bastaj t'as qjarojmë. Pra, do më thonë, meshkujt e zhigolo ofrojnë në këtë rast në Shqipëri shërbime më shumë se sa një masazh, po themi. Po tjetër. Po, sepse sigur zhigolo nuk lidhe me masazhi, pra do ishte masazhator. Jo, nuk kemi, pra unë nuk di raste që t'kemi meshkuj që punojnë në qendra masazhesh në këmbim të një favori seksual. Mirë, Aida, po në qoftë se flasim prapë për këto vajza dhe sigurisht evidentimin që policia shtetit ka bërë drejt këtyre qendrave të masazhit dhe këtyre shërbimeve ekstra. Ka patur raste kur përmes një konflikti midis administratorit dhe mbase një prej punonjësve, është bërë mundur edhe identifikimi i kësaj
qendre masazhi. Për shkak të konfliktit që kanë patur me njëri tjetrin, ka ardhur një denoncim nga njëra anë dhe janë ndjekur të dyja palët. Ka patur një pak raste, sidomos vitin që lan pas, përgjithsisht qendrat e masazheve u goditën pikërisht për këtë arsye, pra ishin punonjëse të qendrave të masazheve që denoncuan jo vetëm në zyrat e policisë së shtetit, por edhe publikisht në media. Në media. Kolektomit kanë bërë kanë intervistuar vajza që kanë punuar në qendra masazhesh, qendra të cilat më pas sigurisht janë goditur dhe pikërisht për këto mos marrveshjet për shkak të parave dhe mos korrektesës në një farë mënyre, mungesës korrektesës. A ka një tendencë mbrojtjeje për këto qendra masazhesh, nuk po them nga ana e pushtetit, po nga aktorë të ndryshëm të shoqërisë që kanë pushtet që mund të jenë edhe thjesht parat për të siguruar një vjushmëri. E nëse nuk janë në biznes, janë ata që marrin shërbimet. Ne kemi patur denoncime në fakt edhe për punonjës policie të cilët mbështesin funksionimin e këtyre qendrave masazhesh. Unë nuk kam parë asnjë mas të marrë nga drejtori përgjithshëm i policisë shtetit në dëm të këtyre personave punonjës policie të etiketuar si favorizues të lirshmërisë aktivitetit të këtyre qendrave masazhesh. Megjithatë, në asnjë vend, nëse nuk ke një dorë të fortë për të mbështetur, është e pamundur që ti të funksionosh. E ka treguar gjithmonë se si në polici ke dikë që godet, po ke edhe dikë po brenda policisë që e mbështet. Dhe nxjerrin njëri tjetrin me pak fjalë dhe konspirojnë njëri tjetrin. Ka ndodhur jo rallë herë që është shkuar në qendra masazhesh edhe kanë qenë të mirë informuar dhe kanë shkuar dhe i kanë gjetur me aktivitet normal. Kjo do thotë që dikush nga brenda ka dekonspiruar. Po kjo nuk ndodh vetëm me qendrat e masazheve, ndodhi me operacionin e dieshëm që kishte jo pak rrjedhje informacioni, ndodh me operacione të tjera të mëhershme që pikërisht kjo rrjedhje informacioni bën që më pas ata që duan të punojnë të dekonspirohen dhe të mos arrin të bëjnë punën. Pra pak më herë në nisë të bisedës së tham, çdo gjë është sheshi, të gjithë e dim, po bëjmë sikur nuk e dim. Pikërisht. Edhe një dhe unë jam vetëm me diçka, domethënë e thash edhe në fillim nuk paraqyjoj punën e askujt dhe atë se çfarë bën gjithkush me trupin e vet. Unë jam thënë gjithmonë, është e udhës që të ligjërohet. Dhe ligjërohet, të bëhen kontrolluara sepse janë të pakontrolluara. Të kontrollohen, kush do të punoj, ta bëj si një punë që nuk mund të marrë një sëmundje, ka një kujdes të shtuar, paguan dhe taksa, pse duhet të bëhet në mënyrë të jashtëshme kur gjë po bëhet dhe është sheshi. Dhe është më e sigurt. Unë e di që po të ligjërohet, askush nga vajzat do ta ketë shumë të vështirë një vajzë shqiptare të shkojë dhe të bëjë një punë të tillë të ligjëruar, edhe pse jashtë vendit ka që e bëjnë të ligjëruar. Pranë me kontrata punës, sidomos në Holland, po. Mua më ka rezultuar, kam hyrë dhe kam parë, dhe më thënë, kam marë informacione nga shteti holandez se ka vajzat të cilat e bëjnë në mënyrë të ligjëruar, pikërisht vajza shqiptare, kryesisht studente, po mos i hymë kësa historie se janë histori të gjata, pra le ta ligjërojnë. Le të vinë këto vajzat. Pra, kemi shqiptare, por në përbot që ushtrojnë këtë profesion legalisht. Legalisht, pa tjetër. Por, ndërkohë, në Shqipëri, unë e di që ta kenë shumë vështirë, por, ne kemi vajzat të cilat na vinë nga vendet e huaja si eskorta, pikërisht se po flisnim me Almën në hyrjet e emisionit, pikërisht në këto faqet, websajtet e krijuara që janë Eskort Tirana e tjera me radhë, le të vinë të punojnë këtu në mënyrë legale dhe njerëzit ta kenë më të lehtë një vend të shkojnë. Vajzat nga shtetet tjera vinë Shqipëri dhe ushtrojnë këtë profesion kur ne gjithë e dimë është i paligjshëm. Besoj dhe vajza që vinë nga vende të tjera. Sigurisht, e di se kanë gjithmonë një menaxher shqiptar. Po pse? Tani nuk kemi më tutor, kemi menaxher. Po kanë ndryruar terminologjia, domethënë është më kemi dhe ne fituar. Pra është një punë mirëfill, domethënë këto websajtet janë të organizuara mirëfilli, tamam si delivery, domethënë sikur hyn te s'po përmendim në një emër reklame tani, hyn dhe bën një porosi ushqimi në një nga websajtet. Po. Dhe ose të dera ose mund të shkosh edhe në vendin të kërkojnë ata. Dhe përderisa personazhe publik flasin hapur në rrjetet sociale pikërisht për këto website, s'ka tjetër masë të fshehtë, policia me sa duket ka mbyllur sy. Ka 3 apo 4 vite që janë futur në Shqipëri këto website dhe ti mund t'i porosisësh lirisht. Sot njëherë ke kështu të lehtë fare, vetëm se duan të shohin lekët përpara se të vinë ose të shkosh. Po ka mashtrime, Aida, se ndërkohë unë po kërkoj dhe duhet të shoh se sa e thjeshtë është qasesh në një faqe. Mashtrime në shkuptim. Mashtrime të tipit ti do i lësh lekët aty, unë dikush do i marr lekët dhe pastaj do futesh ose do vitesh lart. Këtë e kanë bërë
se më vjen për t'i sheshur, por fëmijët apo adoleshentët i ndjekin shumë këtë gjë, apo edhe të rinjt, 20, 25 vjeç. Mbajmë dy raste të ndodhura në Tiranë, adoleshentë të cilët kishin hapur faqe Instagrami, si vajza të cilat ofronin shërbime seksuale dhe klientëve të tyre ju thonin do i lini lekët tek ky pallati, njëri ka qenë në zonën e Xhamlikut, të dyja në zonën e territorin e komisariatit nr. 4, merrnin tarifën e parave, ngjitej personi për të marrë shërbimin e caktuar, i binte derës dhe shkonte tek një shtëpi e pabanuar, pra kishin gjetur dhe një shtëpi të pabanuar. Dhe e mirë studiuar. Pra janë pikërisht këta ata të cilët mashtrojnë, ndërsa pastaj nëse hyn në faqet në websajte që janë të krijuara, jo, janë shumë korrekt. Janë shumë korrekt. Edhe janë faqet të ndërtuara mirë. Un po bëj një kërkim, jemi edhe drejt për së drejti, dhe kam sigurisht në search barin e Instagramit Escort Tirana, po më dalin faqe pa foto, më dalin me pak ndjekës, gjë që faqe do të ka vetëm mbyllur. Instagram, ti ke në Facebook. Ja, Aida më sa duket do aksesoj së shpejti një faqe për të parë konkretisht se çfarë ndodh, sa lehtësisht aksesueshme janë dhe mbi të gjitha se sa së mbyllur janë autoritetet tona. Qëllimi nuk është të promovojmë këto faqe. Po, pa dashur ti promovojmë. Nuk po e kthej, sepse që kanë, me thonë drejt kohët e fundit, s'kam hyrë, po më herët kanë qenë pak më të më sofistikuara, vajzat ishin të veshura, tani që nga në zhveshura. Edhe më keqë akoma. Këtë dhëna për vajzat, pra çfarë ndodhë? Tregohet komësia, tregohet... Po, po, atëherë, në këtë faqe, se më duket ndonjëherë sikur po ju bëjmë reklamë këtyre dhe po dashur mund të nuk është ky qëllimi. Sigurisht nuk është ky qëllimi. Ke të shkruar emrin, nuk e di nëse janë emrat vërtet apo emrat të zgjedhur nga vajzat, se sigurisht ruajnë dhe ata një farë konfidencialiteti. Ke shtetin, do më ti mund të zgjedhësh nga çfarë shteti e do, ti mund të zgjedhësh çfarë gjuhë fletë, pra, vetëm Shqip është pak më e vështirë, por në djenin time nga informacionet që kam marrë nga zyrat e policisë së shtetit, nga zyrat e trafiqeve, ka edhe vajza shqiptare të cilat janë pjesë e kësaj faqe, këtyre faqeve web. Po. E qartë. Pra, vajza shqiptare, por që janë dukshëm poliglote. Dhe flasin gjuhë të huaja dhe ju shërbejnë klientëve të. Mirë, Aida, faleminderit shumë. Le ta ligjërojnë, unë jam me ligjërimin. Kjo është mesazhi që duhet të ndërkohë që po kemi një biznes kaq të strukturuar, si është e palishëm. Pra për sa kohë? Paguajnë ca taksa se. Edhe ca taksa mbase gjithë ky frustrim i gjinisma shkullore ndihmon në rritjen e ekonomisë. Patjetër, dhe nuk shkojnë pastaj dhe martohen me 10 e 12 vjeçare, se shumë e rëndë. Kjo do t'i ndihmonte shumë. Dhe do ishte pasi një kthesë për shoqërinë shqiptare. Faleminderit Aida. Na ishte flet hapur dhe mbi gjithë na tregon se çfarë ndodh në realitetin tonë shqiptar. Shkojmë tani në një hapësirë publicitare, kthehemi vetëm pas pak.